në rallë parë, asë një përfaqësuesi ose asë një punëtori të angazhum çfarë do cilësie, mjek laborant në laborator të Shkodrës nuk është në prej marrëdhënie financiare. Pra në këtë duhet të kësaj që lajmi që në pritin edhe lehen pa punë punuesit e laboratorit për mund duke t'i pa vërtet. Nga anë tjetër, ne jena një proces që shpeti do të fillojnë edhe privatizimi ose dhënia me koncesion e laboratorit. Por, të gjithë punuesit e laboratorit, të gjithëve dojnë e për të mundësia, që me pëndhansin e arshëm të kenë mundësi të krijojnë marrëdhënie pune. Pra asë njëni për e këtyne nuk largohet, do largohet ose do shkusin lidhje nga spitali, po do të vazhdojnë të koncesionarit. Pra dhe kjo nuk qëndron ose me këtë du të shuj frikën që mendohet se disa punëtorë do ikën dhe vendosin me disa të tjerë që s'kan lidhje me spitalin.